Një tjetër masakër në burgun grek, sulmohet me thik një shqiptar. Një tjetër shqiptar është sulmuar dhe masakruar me thik nga të burgosurit e tjerë vetëm pak javë pas vrasjes së një të burgosurit tjetër shqiptar nga dy grek. Ngjarja rënë ka ndodhur mëngjesin e sotëm në zonën 4 të burgut ku viktime sulmit brutal me thik ka rënë një shqiptar dhe një grek. Greku i masakruar është 33 vjeç dhe vua ndënimin për vjedhje, ndërsa shqiptari është 27 vjeç i arrestuar për drogë. Nuk dihet nëse shqiptari dhe greku kanë qenë bashkë apo incidentet janë të ndara. Ata u sulmuan nga një grup tjetër të burgosurish që posedonin thika të improvizuara. Sipas mediave greke, shqiptari dhe greku u transferuan fillimisht në spitalin e burgut dhe më pas në një spital të jashtëm ku ju nënshtruan trajtimit mjekësor, ndërsa tani të dy ndodhen të shtruar në qendrën spitalore të burgut.